më pak se 2 javë para zgjedhjeve presidenciale, demokratja Kamala Harris dhe republikani Donald Trump përqendrohen në shtetin vendimtar të Pensilvanisë. Sekretari Amerikan i shtetit Antony Blinken thot se vrasja udhëheqësit të Hamasit Yahya Sinwar paraqet një mundësi reale për të arritur një marrëveshje për lirimin e pengjeve që mbahen në rifin e Gazës. Disa të vdekur dhe të plagosur nga një sulm në selinë e kompanisë turke të aviacionit TUSAS. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari. Unë jam Keida Kostreci. Në Shqipëri, gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar shqyrton masat e sigurisë për ish-presidentin Ilir Meta, kryetar i Partisë së Lirisë, deputetes Monika Kryemadhi dhe dy personave të tjerë, si persona nën hetim si të dyshuar për korrupsion, pastrim parash dhe fshehje të pasurisë. Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen po viziton Tiranën ku vlersoi përparimin e Shqipërisë me hapjen e negociatave mbi grup kapitujt e çështjeve themelore, si dhe me reformat dhe procesin e integrimit evropian. Ajo po viziton disa vende të rajonit. Do të kemi sot një intervistë me zëvendës kryeministrin e Malit të Zi Nik Gjeloshaj, i cili ishte këtë javë në Washington për nënshkrimin e një marrëveshjeje mirëkuptimi mes Shteteve të Bashkuara dhe Malit të Zi. Gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar në Shqipëri po shqyrton sot masat e sigurisë për ish-presidentin Ilir Meta, kryetari i Partisë së Lirisë, deputetes Monika Kryemadhi dhe dy personave të tjerë, si persona nën hetim si të dyshuar për korrupsion, pastrim parash dhe fshehje pasurish. Siç njofton nga Tirana, korrespondenti ynë Iliriana Golli, zoti Meta i është drejtuar me fjalë fyese dhe kërcënuese drejtuesit të SPAK-ut Altin Dumani, i pranishëm në seancë. Me rinisjen e seancës pas disa orësh, zoti Meta dhe zonja Kryemadhi kanë dhënë vetë shpjegime para gjykatës, duke shmangur ndërmjetësimin e avokatëve të tyre. Ish presidenti Republikës Ilir Meta, aktualisht kryetari i Partisë së Lirisë, u drejtua sot me fjalë fyese dhe kërcënuese drejtuesit të prokurorisë posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar Altin Dumani, gjatë seancës mbi masën e arrestit ndaj tij dhe tre personave në hetim mbi dyshimet për korrupsion, pastrim parash dhe fshehje pasurie. Burime nga gjykata bëjnë të ditur jo zyrtarisht se në seancën që nisi në mëngjes ishte i pranishëm krahas prokurorëve të çështjes edhe drejtuesi i prokurorisë posaçme Altin Dumani, i cili ruajti qetësinë teksa zoti Meta hodhi ndaj tij fjalë fyese. Zoti Meta është në arrest me burg prej të hënës në mesdi, deputetja Kryemadhi dhe Ema Çoku janë në detyrim paraqitje, ndërsa Piro Gjigjo është në arrest shtëpie. Avokatet mbrojtës të tyre kërkuan kohë nga gjykata e posaçme që të njihen me aktet hetimore, ndaj seanca u ndërprej për 3 orë për të rifilluar në mesditë. Ish presidenti Meta mësohet se ka zgjedhur që të jap vetë para gjykatës, jo përmes avokatit, shpjegimet mbi materialet hetimore dhe episodet e dyshuara si korruptive të paraqitura në vendimin e gjykatës speciale mbi masat e arrestit. Bëhet e ditur se me këto shpjegime, zoti Meta ka vazhduar për rreth 2 orë. Ai ka hedhur poshtë akuzat duke thënë se nuk ka shkelur ligjet, madje ka shtuar se për një pjesë të episodeve që renditen në vendim, ai nuk ka qenë në dieni të ngjarjeve. Pasti edhe deputetja Kryemadhi ka nisur të japë shpjegimet vetë para gjykatës pa ndërmjetësim përfaqësuese të avokatit. Edhe ajo ka hedhur poshtë akuzat duke thënë mes të tjera se ka ndihmuar biznesmen të ndryshëm në punën e tyre, por nuk ka përfituar prej tyre. Edhe dy personat e tjerë, Çoku dhe Gjigjo, nuk i kanë pranuar akuzat dhe janë shprehur se nuk kanë kryer vepra penale. Zoti Meta dhe zonja Kryemadhi kanë cilësuar çështjen ndaj tyre si të motivuar politikisht dhe si një sulm kundër opozitës nga ana e kryeministrit Edi Rama. Të njëjtin qendrim kanë mbajtur edhe politikanë të tjerë opozitar, ndërkohë shtetet e Bashkuara të Amerikës theksuan sërish mbështetjen e tyre mbi përpjekjet e SPAK-ut kundër korrupsionit të nivelit të lartë. Ky qendrim i Washingtonit u shpreh në një përgjigje të Departamentit Amerikan të Shtetit të martën në mbrëmje ndaj një kërkese të Zërit Amerikës për të komentuar pas arrestimit të ish-presidentit Ilir Meta. Jemi në dieni të arrestimit, ju referojmë tek autoritetet shqiptare për detajet të mëtejshme në lidhje me rastin. Shtetet e Bashkuara mbështesin përparimin e Shqipërisë drejt sundimit të ligjit për fshirje përpjekjet e SPAK-ut për të ndjekur penalisht korrupsionin e nivelit të lartë dhe krimin organizuar në përputhje me ligjin, shprehet një zëdhënës i Departamentit të Shtetit në përgjigje të interesimit të Zërit Amerikës.
Dërsa presidentja e Komisionit Europian, Ursula von der Leyen, e pyetur nga gazetarët në një konferencë shtypi gjatë vizitës në Tiranë mbi arrestimin e ish-presidentit Meta dhe çështjen ndaj tij, tha se nuk mund ta komentoj atë. Bashkimi Evropian bashkëpunon me Shqipërinë për reformën gjyqësore, por kjo nuk ka të bëjë me çështje individuale, tha zonja von der Leyen. Edhe kryeministri Rama nuk komentoi çështjen Meta, qysa ka filluar reforma në drejtësi, asun as forca politike që unë udhëheq nuk bën komente për çështjet që i takojnë drejtësisë. Rasti konkret është tipikisht një rast që i takon drejtësisë, tha zoti Rama. Ish-presidenti Meta dhe deputetja kryemadhi dyshohet se duke bashkëpunuar me shtyrë dhe me funksionarë të tjerë shtetror në disa episode, duke nisur nga 15 vite më parë, kanë shfrytzuar postet e tyre shtetërore dhe politike për të favorizuar kompani private, si dhe në veprimtari të tjera me lobime në Shtetet e Bashkuara dhe shibblerje banesash, në këmbim të përfitimit shumave të konsiderueshme parash, të cilat janë përpjekur t'i fshehin duke mos i deklaruar në ILDKPI dhe në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Për Zërin e Amerikës, Ilirian Agolli, Tiranë. Gjatë vizitës në Tiranë, presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen e vlerësoi si një punë të shkëlqyer për parimin e Shqipërisë me hapjen e negociatave mbi grup kapitujt e çështjeve themelore, si dhe me reformat e integrimit evropian. Gjatë konferencës së përbashkët të shtypit me kryeministrin Rama, presidentja von der Leyen njoftoi se Shqipëria do të marrë financime mbi 920 milion euro nga plani rritjes, ndërsa 64 milion euro prej tyre sipas saj do të jenë parafinancime deri në fund të këtij viti. Presidentja von der Leyen theksoi se angazhimi BE-s për të integruar rajonin do të jetë përparësi edhe në mandatin e ri të saj, por ajo sërish nuk u shpreh mbi ndonjë afat mbi antarësimin e plot të Shqipërisë në BE, ndërsa shtoi se vëmendja më e madhe duhet përqendrohet tek reformat dhe jo tek datat. Ajo njoftoi se edhe në raportin e radhës javën e ardhshme mbi ecurinë e Shqipërisë sërish vlerësohen sukseset e Shqipërisë. Pjesë e vizitës së zonjës von der Leyen në Tiranë është edhe përurimi i Kolegjit të Evropës. Të premten e kaluar, Bashkimi Evropian miratoi agendat e reformave të 5 vendeve të këtij rajoni: Kosovë, Shqipëri, Maqedoni e Veriut, Mali si dhe Serbi. Zonja von der Leyen paraqiti gjatë samitit të Berlinit një vit më parë nga Tirana planin e rritjes për Ballkanin Perëndimor, mbështetur në një paket financimesh 6 miliard euro në këmbim të përparimit të reformave të nisura nga këto vende. Vizita e zonjës von der Leyen në Shqipëri është pjesë e një turi rajonal që përfshin Maqedoninë e Veriut, Bosnjë-Hercegovinën, Serbinë, Kosovën dhe Malin e Zi. Zyrtarë të Bashkimit Evropian u bën thirrje Kosovës dhe Serbisë të bien dakord për zbatimin e marrëveshjeve, një ditë para takimit të radhës mes krye negociatorëve të dy vendeve në Bruksel. Siç njofton korrespondenti ynë Leonat Sheu, këto thirrje për njohje të procesit të dialogut nuk do të sjellin për njohës, më falni, të procesit të dialogut nuk do të sjellin rezultate pasi sipas tyre autoritetet në Kosovë dhe Serbi po presin ndryshimet në udhëheqjen e re të Bashkimit Evropian dhe zgjedhjet e nëntorit për president të Shteteve të Bashkuara. Bashkimi Evropian tha se pret që Kosova dhe Serbia të bien dakord për zbatimin e marrëveshjes për normalizimin e marrëdhënieve të arritur vitin e kaluar në Bruksel dhe Ohër. Këto komente u bën një ditë para takimit të radhës ndërmjet krye negociatorëve të Kosovës dhe Serbisë, të ndërmjetësuar nga i dërguari Evropian Miroslav Lajçak në Bruksel. The need to urgently start with the implementation of the Ohrid agreement. Në rendin e ditës është nevoja për të filluar urgjentisht me zbatimin e marrëveshjes së Ohrit dhe nevoja që të dyja palët më në fund të jenë në gjendje të bien dakord për një përparim në dialog, tha zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano. Kosova është gjetur nën kritikat e diplomacisë perëndimore për ato që janë cilësuar veprime të njashme dhe të pabashënduara në veri, ku autoritetet mbyllën komunat paralele serbe të emëruara nga Beogradi, të cilat Prishtina i cilëson të paligjshme. Autoritetet në Kosovë paralajmëruan sot se do t'i mbyllin të gjitha institucionet paralele të Serbisë që veprojnë në vend. Nuk ka në Kosovë hapësirë për asnjë institucion paralel të shtetit. Ato do të mbyllen që të gjitha. Edhe tash mund të kemi diskutime pse është mbyllë kjo dhe nuk është mbyllë ajo, mirë po këtë çka duhet të them është që të gjitha do të mbyllen. Sigurisht nuk do të shkojmë kështu me një publicitet se ku janë dhe ku do të mbyllen, po që të gjitha do të mbyllen dhe ato shumë shpejt.
Bashkimi Evropian si dhe Shtetet Bashkuara u kanë bërë thirrje palëve që të zgjidhin çështjet e hapura në kuadër të bisedimeve në Bruksel. Analisti nga Grupi për Studime Juridike dhe Politike, Besar Gërgi, thotë për Zërin e Amerikës në takimin e Sajentës në mes të krye negociatorëve nuk pritet të ndodhë ndonjë gjë. Më pas marrëveshjes së Ohrit, takimet e këtij formati janë organizuar shumë, ndërsa rezultati nuk ka pasur. Pra me metodë të njëjtë, tashmë shihet se nuk do të ketë rezultate të ndryshme. Atër çfarë mund të presim është që të presim aktër të ri të marrin detyrën qoftë në Bruxelles, qoftë në SBA, apo të presim rezultatet e zgjedhjeve të Kosovës do të mbahen në shkurt, dhe pastaj me rikonfigurimin e forcave politike në base do të mund të ketë një momentum të ri në dialogun mes vendit tonë dhe Serbisë. A i thotë se nuk përjashtën mundësin për një marveshje të ri mes Kosovës dhe Serbisë nëse ndryshon administrata amerikane. Po marveshja që ekziston mes Kosovës dhe Serbisë është në një mënyrë pak sa interesante sepse ekziston në letër, por se në praktik nuk ekziston sepse nuk zbatohet nga palët. Serbia ka bërë të qartë qoftë me shkrim qoftë verbalisht se nuk do të respektoj pjesën e saj për njojen de facto të Kosovës, duke parë këtë edhe Kosova ka bërë të qartë se nuk do të respektoj pjesën për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Prandaj nuk do të ishte çuditshme në qoftë se do të vinte një administratë të re në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sidomos në qoftë se zgjidhet presidenti Donald Trump, të shtypë përpara ndonjë marrëveshje të re mes vendeve, por se që do të kishte le të themi obligime të ndryshme për të dyja palët. Kosova dhe Serbia janë përfshirë në bisedime 13 vjeçare për normalizimin e marrëdhënieve që kanë shënuar përparim të pakt, ndërsa një marrëveshje për të cilën palët kanë dakord vitin e kaluar as që ka filluar të zbatohet. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë. Këtë javë në Washington, Shtetet e Bashkuara dhe Malezi në shkrua një marrëveshje mirëkuptimi për të çuar përpara bashkëpunimin strategjik ekonomik mes dy vendeve në fushën e energjisë, infrastrukturës, digitalizimit dhe turizmit. Gjatë takimeve me zyrtarët amerikanë, zëvendës kryeministri i Malit të Zi Nik Gjeloshaj ngriti shqetësimin për aktivitete destabilizuese, siç u shpreh ai, të strukturave klero-nacionaliste që synojnë rënimin e perspektivës evropiane të Malit të Zi. Në një intervistë për Zërin e Amerikës me kolegen Garantina Kraja, Zoti Gjeloshaj thotë se në vendin e tij ka përpjekje për të penguar integrimin evropian. Zoti Gjeloshaj, këtë javë në Washington ju nënshkruat një marrëveshje bashkëpunimi për ekonomik ndërmjet Shteteve të Bashkuara dhe Malit Zi. A mund na tregoni më shumë se për çfarë bashkëpunimi është fjala dhe në cilat fusha? Po, për Malin e Zi një shumë rëndësi. Mali i Zi ka pas një partneritet shumë të madh dhe të ngushtë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kanë qenë për krasit tonë më të mëdhej dhe ne kanë ndihmuar shumë që Mali i Zi të jetë pjesë e NATO-s. Ndërsa tash jemi në një fazë të re, ajo është marrëveshja jonë që të vazhdojnë zhvillimin ekonomik. Ju patët një takim edhe me të dërguarin e posaçëm për Ballkanin, zotin Kasanov. U deklaruat se keni njoftuar për aktivitete potencialisht destabilizuese të strukturave kleriko-nacionaliste që kanë për shtynim rënimin e perspektivës evropiane të Malit Zi. A mund të na tregoni për çfarë struktura dhe për çfarë aktivitete që keni fjalën? Diskutimi me partnerë amerikanë është shumë i rëndësishëm. Po mund të themi krucial në politikat tona, jo vetëm të armë, por ditore. Ashtu që kem biseduar dhe konspikuar këtë situatën politike që është në Maltezi, për asaj se si është kryo qeveria, cilat janë hapa, që jemi duke ndërmarë, sa jemi duke punuar në integrime evropiane, rezultatet që kemi arritur, edhe normal në atë pjesën që ka struktura të cilat nuk e duhet Malin e Zi në Unionin Evropian, që mundohen që të ndalin atë proces, mirë po me atë bindje kom për cilë edhe për fasuosve të Shtetëve Bashkuara të Amerikës, edhe për shikuosit e më rëndësishme se në Malin e Zi opinioni për mbi 80% donë që Malin e Zi të jetë pjesë e Unionit Evropian dhe mbinu që edhe këto struktura do të i fitojmë e në atë drejtimin që jemi në drejt integrimit të Unionit Evropian. Ne me partnerët Amerikanë nuk kem asgjë që mbajmë pa e ditur, pa e hapur, pa e qelur. Nuk e kom hapur rastisht, sepse i dim strukturën në Maltezi edhe politike, mirëpo edhe qeveritare, ashtu që me
besojmë se me Shtetet e Bashkuara Amerikës do të bëjmë edhe gjithë ato hapat e nevojshëm se mali i zi mos të ngecin në integrim evropian edhe presim edhe në cëndë ardhmen si kur edhe deri tash se të kemi mbështetje për Shtetet e Bashkuara Amerikës. Sa po e kërcënon stabilitetin e malit zi edhe aspiratin evropiane ndikimi Serbisë dhe Rusisë? Mali i zi e ka përcaktuar drejtimin e vet, është në drejtim të pakthyeshëm, sidomos me ndërsimin në NATO. Është shtet proprendimor i orientuar ka prendimi, ka Unioni Evropian, partneriteti strategjik me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe aty orientimi i qytetarëve, shumicë bindshëm, shumicë është në këtë drejtim dhe mendoj se këto ndikime që mund të jenë Izraelit legitime, nuk do të mund të arrisin që të ndryshojnë rrugën e malit të zi. Unë do të veçoj vetëm atë që mali zi dhe në fund të vitit të mëndën 4 kapituj në procesin integrimeve evropiane është i vetëmi shtet në procesin e integrimeve që parit me mbyll kapitujt që ka këtë mundësi që të jetë besojmë edhe antarja me parë e arshme Unionit Evropian, kështu që në këtë drejtim me partnerit ton strategjik Unioni Evropian Shtetet e Bashkuara të Amerikës për ndimin mendoj se nuk do të ketë mundësi që të ndikohet. Megjithatë kritikët e qeverisë tuaj përfshir presidentin Milatovic e akuzojnë qeverinë se po i nënshtrohet interesave ruse dhe serbe në dëm të ambicieve evropiane të malit zi. Edhe në këtë rast domethënë është bërë një vit që kur qeveria juaj ka përfshirë në radhët e saj ato parti. Duke marrë parasysh këto dallime ideologjike, por edhe praktike, qoftë rreth njohjes pavarësisë Kosovës apo sanksioneve ndaj Rusisë, sa në fakt po pengojnë këto dallime në përmbushjen e agjendës evropiane? Përpos deklarative, këto struktura nuk kanë patur ndikim. Asnjë vendim qeveria e Malit të Zi nuk ka sjellë se ka mund të qenë kontradikt me atë që është orientimi i Malit të Zi edhe partneriteti me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Unionin Evropian. Mali i Zi plotësisht e ka zbatuar politikën e jashtme dhe të sigurisë Unionit Evropian edhe për sanksione ndaj Rusisë, edhe ndaj qëndrimit që ka për Kosovën, për fëqicin e mirë, me gjitha shtetet ku fizohemi, dhe në këtë drejtim ndikimi për post deklarativ nuk ka ekzistua. A është problematik, edhe deklarativ është, sepse ajo ndikon edhe në kohezion shoqëror, ndikon në percepcion të shoqënisë, të partnerve tonë, dhe mendoj që kjo duhet në të ardhmen, dhe besoj që bashkë me kryeministin Spajs do të arrisim që të eliminohen edhe si deklarata publike, por e përsëris qeveria e Malit të Zi nuk ka sill asnjë vendim që mund të kenë kontradikt me këto vlera proprendimore dhe ato që ishin edhe deri dje pjesë e shtetësisë e Malit të Zi dhe besoj që nuk do t'i sill asnjë të ardhmen. Dua t'ju pyes edhe për propozimin e hedhur nga partitë politike serbe lidhur me ligjin për agjentët e huaj, ligj ky që është përdorur nga shtete të ndryshme për t'i vënë në shënjestër kundërshtarët politik. Cili është komenti juaj, si e vlerësoni këtë përpjekje? Unë mendoj se ajo ka qenë një tendencë, një kishim do afate në procesin e mbytjes 4 kapitujve, dhe ka qenë një tendencë të pengimit të hapave të me temë të integrimit malizin në Unionin Evropian. Këtë mësoj pjeton për herë të parë publikisht, por ka qenë ajo tendencë, mirë po nuk e kanë dalë, si s'kanë një dalë asë me aprovu një loj ligjit të tilë, alë ajo, ka me metë vetëm deklarat, asë zemë e shumë, si kur edhe ligjit për dyshtetësi. Në që se kuptova pyetjen, në thënë ajo është një tendencë të ndryshimi strukturës popullsisë, ma ligjit është në nëllën me konventë në ndërkomtare, të nëmë rezolutët të Kombe të Bashkume, të Këshillit të Evropës, dhe asë për një gjanë t'il nuk besoj dhe nuk mendoj se kanë prekrahje për me realizu një gjanë të t'il, në që se shkohet me kytë, e unë besoj që jo, do të hymë një problem shumë të malë, dhe mendoj që nuk do të mund të realizohet, sepse do të ketë përgjegjen shumë të ashpër, të shumë strukturave në Malit të Zi, politike, organizatë jo civitare, besoj që partnerve tanë ndërkomtar, mund të thëmë se si shqiptar, dhe si drejtues politik i shqiptarve shumë bashkëpër, do të zemë mekanizmat me kundështu në që se niset në një rrugëtim të tilë, por unë mendoj që nuk ka prekrahje
asë në malëzi, asë në parlament, asë në qeveri që një gjenë t'il të realizohet. Zoti Gjelosha, ju faleminderit. Faleminderit e shumë ju për tesë. Ndërsa kanë mbetur më pak se 2 javë nga zgjedhjet presidenciale në Shtetet e Bashkuara dhe anketimet tregojnë për një gardë tepër të ngushtë, Demokratja Kamala Harris dhe Republikani Donald Trump janë përqendruar në Pennsylvania, një shtet vendimtar i cili mund të përcaktojë presidentin e ri amerikan. Si Donald Trumpi dhe Kamala Harris i kanë intensifikuar takimet zgjedhore në Pennsylvania. Kan investuar para dhe energji për fushat në shtetin vendimtar për rezultatin e zgjedhjeve. Nga 7 shtetet kyçe, Pennsylvania është më e madhja dhe ka 19 elektorë, numrin më të lartë ndër ato që konsiderohen shtetet vendimtare. Në 2 garat e fundit, kandidati që ka fituar në Pennsylvania ka fituar edhe zgjedhjet presidenciale. Diferenca në të dyja rastet ka qenë ngushtë, me disa 10 mijëra vota në një shtet me miliona votues. Dorsa anketime tregojnë se edhe në këto zgjedhje, gara atje është tepër e ngushtë, Pennsylvania mund të përcaktojë fituesin e shtëpisë së bardhë. Pennsylvania is a state that Pennsylvania është një shtet që e fitoi Trumpi në 2016 dhe Bidenin në 2020. Ka shumë votues të bardhë, të klasës punëtore, ka qendra të mëdha urbane, komunitete rurale. Pra, është si një lloj miniature e të gjithë vendit në disa pikpamje. A microcosm of the country as a whole, I think in many ways. Fuqia e këtij shteti duket se qëndron tek vetë votuesit, që kuptojnë rolin jetik që mund të kenë në këto zgjedhje. So I think it's split pretty even right. Mendoj se është ndarë në mënyrë të barabartë. Gjysma e miqve të mi votojnë për Kamalën dhe gjysma tjetër votojnë për Trumpin. Nëse ky është një tregues, atëherë këtu kemi një garë mjaft të ngushtë. I think it's a pretty tight race here. Edhe votuesja Jody Ishler-Levin ka të njëjtën ndjesi. Pennsylvania is such a close state. Mendoj se Pennsylvania ka një garë kaq të ngushtë sa që në ditën e zgjedhjeve mund të ndikojnë shumë faktorë, që nga fakti se sa të përkushtuar janë ekipet e kandidatëve për të shkuar deri më der dhe deri tek moti që mund të ndikojnë në dalje në votime. Demokratja Harris shpreson të siguroj një numër të madh votash në qendrat urbane, në qytetet Philadelphia dhe Pittsburgh, dhe të shtojë mbështetje në periferitë e këtyre qyteteve. Ajo ka bërë thirrje grave votuesve me ngjyrë dhe studentëve, elektoratit që i dha fitoren Joe Bidenit 4 vjet më parë, të dalë në mënyrë masive në votime. I will be voting for Kamala Harris for president of the United States. Do të votoj për Kamala Harrisin. Gjithë jetën kam votuar demokratët. Besoj se ajo po punon për shtresën e mesme, pjesë së cilës e ndjej veten. Class people, which I put myself in that category. Thank you to Pennsylvania, we love Pennsylvania. Nga ana tjetër, Donald Trump shpreson të zgjerojë mbështetje në zonat rurale, që fitoi lehtësisht në 2020-ën, dhe shpreson që votuesit që tradicionalisht kanë mbështetur demokratët, si latinët dhe punëtorët e krahut, të votojnë për të. I voted for the real president. President Trump. Votova për presidentin e vërtet, presidentin Trump. Vendimi i drejtë, sepse po shkojmë në drejtimin e gabuar. Ndërsa të dyja palët po pretendojnë se kanë e përsi, në një garë kaq të ngushtë, është shumë e qartë se edhe një votë ka rëndësi. Both candidates' current voters are equally motivated. Votuesit e të dy kandidatëve janë të motivuar në mënyrë të barabartë. Do të jetë një garë në terren. I think better on the ground. Por demokraten Harris, sfida këtu është më e madhe, që nga viti 1948 asnjë demokrat nuk ka fituar zgjedhjet pa fituar në Pennsylvania. Sekretari Amerikan i shtetit Antony Blinken tha sot se vrasja nga Izraeli e udhëhesit të Hamasit Yahya Sinwar paraqet një mundësi reale për të arritur një marrëveshje për të liruar pengjet që ende mbahen nga grupi militant në rripin e Gazës. Ai bëri komentet pak para se të nisej nga Izraeli për në Arabinë Saudite, ku po vazhdon përpjekjet diplomatike për të arritur ndalimin e luftimeve mes Izraelit dhe grupeve militante në rajon që kanë mbështetjen e Iranit.
Sekretari Antony Blinken tha se Izraeli ka arritur një mëri suksesesh në luftën kundër grupit militant palestinez Hamas, duke përfshirë degradimin e aftësive ushtarake të tij dhe vrasjen e drejtuesve kryesor të grupit. Ai foli sot për shtypjen e aeroportit në Tel Avivit pak para se të nisej për në Arabinë Saudite. Now is the time to turn those successes. Tani është koha për t'i kthyer ato arritje në një sukses strategjik të qëndrueshëm. Kan mbetur dy gjëra për të bërë: lirimin e pengjeve dhe t'i jepet fund luftës duke pasur një vizion të qartë se çfarë duhet të ndodhë më pas. Për këtë kemi punuar gjatë vizitës në Izrael dhe do të vazhdojmë të punojmë gjatë gjithë këtij udhëtimi, tha sekretari Blinken. We'll continue to work on throughout this trip. Planet për periudhën e pas luftës në Gaz, duke përfshirë çështje si qeverisja, siguria, rindërtimi dhe çfarë mund të bëj komuniteti ndërkombëtar për të ndihmuar palestinezët, do të jenë tema diskutimeve të sekretarit Blinken me partneret arab në ditët në vijim. Me qëndrimin e sekretarit Blinken se janë krijuar mundësi reale për të arritur paqen në lindjen e mesme, u pajtua dhe presidenti i Izraelit Isaac Herzog, i cili u takua me diplomatin amerikan të martë në Tel Aviv. And we know that there is a unique... Ne dim se tani, pas vrasjes së Sinwarit, ka një mundësi unike për të bërë përpjekje të posaçme për të liruar të gjithë pengjet, tha presidenti Herzog. Në Riad, sekretari Blinken u takua me princin e kurores Mohammed bin Salman dhe bisedoi në telefon me ministrin e jashtëm të Jordanis Ayman Safadi, lidhur me lirimin e pengjeve izraelite dhe përfundimin e luftrave në rajon, sipas Departamentit të Shtetit. Pavarësisht përpjekjeve diplomatike, ofensiva ushtarake izraelite kanë vazhduar në Gaz dhe në Liban. Izraeli ka intensifikuar sulmet në pjesën veriore të territorit palestinez, që nga vrasja drejtuesit kryesor të Hamasit javën e kaluar. Autoritetet shëndetësore njoftuan për të paktën 20 të vrarë në sulmet e fundit izraelite. Izraeli gjithashtu ka kryer sulme ajrore në një qytet port me rënsi historike të Libanit, qyteti Tyre. Departamenti i Shtetit tha se përpjekjet diplomatike për paqe të sekretarit Blinken do të vazhdojnë të enjten me vizitën në Katar, një ditë më pas ai shkon në Londër, ku do të takohet me homologët arab. Sekretari Amerikan i Mbrojtjes Lloyd Austin tha sot se ekzistojnë prova se Korea e Veriut ka dërguar trupa në Rusi. Po sot, shefi zbulimit i Koresë së Jugut u tha ligjvënësve se 3.000 trupa të Koresë së Veriut po trajnohen me dronë dhe pajisje të tjera në Rusi përpara se të vendosen në fushat e betejës në Ukrainë. Duke folur me gazetarët gjatë një vizite në Rom, sipas një video të postuar nga gazeta Washington Post, zoti Austin tha, çfarë po bëjnë saktësisht mbetet për të parë, është diçka që duhet ta zbulojmë. Nëse këto trupa i bashkohen luftës në Ukrainë në emër të Rusisë, do të jetë një çështje shumë serioze, u shpreh sekretari Austin, duke shtuar se një gjë e tillë do të kishte një ndikim në Evropë dhe në rajonin e Indo-Paqësorit. Agjencitë koreane jugore të zbulimit publikuan fillimisht raporte se 1500 trupa speciale të Koresë së Veriut janë bashkuar marinës ruse këtë muaj, ndërsa presidenti Ukrainas Volodymyr Zelensky kishte thënë më herët se qeveria e tij kishte informacion se 10.000 ushtarë të Koresë së Veriut po përgatiteshin të bashkoheshin forcave ruse. Tre persona u vran dhe 14 të tjerë u plagosën në një sulm me armë në selinë e kompanisë turke të aviacionit TUSAS pranë Ankaras, njoftoi kryetari bashkisë së provincës Karaman-Kazan, Selim Sirpanogli, për kanalin televiziv turk Tele1. Ministri i Brendshëm turk Ali Yerlikaya tha në rrjetin social X se një sulm terrorist u krye ndaj objekteve të TUSAS në pranë Ankaras. Fatkesisht kemi të vdekur dhe të lënduar, tha ai. Autoritetet ende nuk kanë dhënë hollësi mbi motivet dhe autorët e sulmit, por disa media pretendojnë se ky është një sulm vetvrasës. TUSAS është një nga kompanitë më të rëndësishme të mbrojtjes dhe aviacionit të Turqisë. Ajo është prodhuesja e avionit të parë luftarak të Turqisë kanë krahas prodhimeve të tjera. Ishin këto materialet e përgatitura për ditarin e sotëm. Ditarin mund të ndiqni drejt për drejt në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com, si dhe në Facebook dhe YouTube. Natën e mirë dhe mirëpafshim.